Me rastin e 100 vjetor të lindjes së njërit prej personaliteteve më të shquar të Durrësit, Vangjel Toçi, pas ditën e sonës u organizua një ceremoni e veçantë në Pallatin e Kulturës Aleksandër Mojsiu, me pjesëmarrjen e titullarve, intelektualve, arkeologëve, historianëve dhe familjarëve të tij. Gjatë ceremonisë, kryetaria e Bashkisë së Durrësit, Mirënjohje i ka dorëzuar djalit të arkeologut të shquar titullin qytetar nderi. Vangjel Toçi ka qenë gjithmonë nderi i qytetit. U shpreh kryebashkiakja. Vangjel Toçi ka qenë gjithmonë nderi i qytetit, por sot pavarësisht zyrtarisht në emër të bashkisë kam nderin dhe privilegjin që të jem unë ajo që t'i dorëzoj familjarëve të tij titullin nderi i qytetit. Bashkia Durrës i jep titullin qytetar nderi zotit Vangjel Toçi me motivacionin për kontributin e rëndësishëm që ka dhënë në krijimin dhe drejtimin e institucioneve të kulturës dhe trashëgimisë historike në qytet, për zbulimin e amfiteatrit antik dhe dhjetra monumente dhe objekte arkeologjike të cilat e bën Durrësin sot të njohur në nivel ndërkombëtar, duke e kthyer arkeologun Vangjel Toçi në simbol të këtij qyteti 3000 vjeçar. Duke mos i fshehur emocionet, pasardhësi si arkeologu të njohur tha ndër të tjera se ky është ndërimi më i fundit që kam pasur fatin të marr nga shumë vlerësime të dhëna më parë për babain tim. Ky është ndërimi më i fundit që u mbajnë në duart e mia tani, pasi kam pasur rastin dhe fatin të marr dhe shumë të tjerë më përpara. Dhe të drejtën që tani kur marr pjesë në fillimin e këtij aktiviteti të veçantë, ndjehemi për ullur. Ndjehemi për ullur sepse di se kujti të përket kjo edhe të tjera që ka marrë më herët. Dhe ndjehemi për ullur gjithashtu edhe për faktin që më përzgjedhi mua që të mbaj në të marrë me vete këto tituj dhe këto ndërime dhe qanë për babajin tim. Të pranishmit që e morën fjallëm vlerësuan kontributin e arkeologut të madhë që i dha një tjetër dimension qytetit. Arkeologu Afrim Hoti, i cili ka shkruar edhe një libër për të, tregoi se të gjithë artikujt shkencorë të Vangjel Toçit janë përfshirë në këtë botim. Në këtë vëllim të tij përfshihen të gjithë artikujt shkencorë që ai ka botuar që nga viti 1962 e deri në 84. Ka punuar shumë, është shkrijues i madh, ka ndërtuar shumë institucione, por nuk ka botime. Dhe në fakt ishte e kundërta, ai kishte botime, por i kishte në revista shkencore të fshehura në për skutat e bibliotekave dhe askush nuk i dinte, pavarësisht sa i thonte që kam libri të titullohet Kërkime Arkeologjike për mbledhje artikull shkencor me rreth 282 faqe. Nuk kam mbetur asnjë nga artikull shkencor pa përfshirë në këtë libër. Vangjel Toçi duhet t'i jepet titullin nderi i kombit, thot kryetari i shoqatës Durrësi autokton Abdullah Delialisi. Unë, zoti Vangjel Toçi, në ditës pas, e kam njohë që kur isha fëmijë 13-14 vjeç, sepse shpinë kisha aty, dhe kur filloi për herë të parë hapja dhe punimet për amfiteatrin, ne kishim dëgjuar për amfiteatrin nga historia e lashtë që bëshim në shkollë, por nuk kishim parë një të tillë dhe nuk e dishim që Durrësi kishte një kolos të tillë brenda vetes. Dhe ky zbulimi më i madh që bëri Vangjel Toçi, ky kolos i arkeologjisë durrsake edhe më tej. Patjetër shoqata i ka dhënë nderimet e veta, edhe shëvur rrugë me emrin Vangjel Toçi, dhe qytetari nderi është plotësisht i merituar për këtë. Mendosha se do të ishte edhe nderi i kombit. Më pas u transmetua edhe një dokumentar i përgatitur nga Gëzim Kabashi dhe Astrid Tahiri, i cili kishte në plan të parë figurën shumë dimensionale të babait të arkeologjisë durrsake, të titulluar Arkeologu Vizionar i Qytetit Bregdetar. Ka përdorur veçanërisht për zbulimin e amfiteatrit. Duhet mendojmë që ishte një lagje e tërë e Durrësit që u lëviz, ato kushte kur strehimi ishte problematik. E lufta i ka bërë për hequr godinat, për mos lejuar ndërtimet të reja në territor, veçanërisht kur u ndërtua dhe teatri që ishte era parë që në godinë ngrihemi monumentet, duke gjetur një zgjidhje për atë kohë unike dhe novatore. Me pasion arritëm të nxjerrim ambientet e para të amfiteatrit, tregonte në atë kohë arkeologu i shquar Vangjel Toçi. Me vullnet të madh, me pasion arritëm të nxjerrim ambientet e para të amfiteatrit. Ministrja e Kulturës Elva Margariti e pranishme në takim, e cila ndër të tjera deklaroi se do të dëshironte të shihte një ditë dosjen e amfiteatrit të Durrësit në UNESCO, premtoi që institucioni që ajo përfaqëson do të propozojë titullin Nderi i Kombit për arkeologun vizionar
Vangjel Toçi. Jo të pakta kanë qenë herët që kemi mirëpritur kërkesat të tilla dhe për sa kohë nuk është ministria në të vërtetë ajo që i jep këto tituj, por që i çon i propozon patjetër, është minimumi i detyrueshëm për një ministri.